Bashkë se gjithmonë edhe me albumin e tret. Kjo tregon që jem tri herë ma të fort se tjertë. Pak e ritëm me pak tingull U bë edhe kjo këngë. Këtë këngë që po e ngon, po e shëndrojmë në lëng. Edhe po ua thojmë krejt shqiptarve me kërku, me provu me jau servu, me jau shti repin tru, edhe me ju kallzu me dallu që ky o rap shqiptar. Kush e ka shti po e man, se gjithmonë në vend të Aty ku e nin me vesh, të njëjtën kohë e she. Kush tjetër përveç ritmi rrugës e tingulli tre. Mire qojna, mirë kalojna, se i kena pun ve peshe, s'ki për çka mi qu hund, jemi katër shok që e lyna veç një loj. Se cili njeri në rrugë, këngën tonë e ka në goj. Kombinim ma i mirë që naj herë e kini. Këngë trend, po e di që ka mungu çdo shpi. Ka dal dal, tash ti mos u ndal. Është normal që ky sen ka dal abnormal. Se ma t'mirë tash i keni me një ven. Shpejt e shpejt po i bina drejt. Apet njëjt shqiptarim po e kallim krejt. Le të jetë shembull për të gjithë ky sen. Ditën e parë kur e kom ndjell këtë fare, e kom dit mirë çka ka me dalë rap shqiptare. E tash mas 9 vjete kur e shoku kemi mri. Hala po m'duket pak, se na nuk di mungi. Nuk ka pak, po është shumë mollokum me arra. Se halo goja jeme është ka pren si sharra. Mos që ditët kërkush në katër andë e dynjas, se kemi mu kon këtu krej dushmanat mi plas. Deri sot na bohet boll që ky rrypi kampionit. Për mos menon ndaj kush që ja dorëzojna na njonit. Se edhe në pension kom me mbet kampion. Kur s'kupton, le t'provon, me garanci dështon. Se këtë punë e kom nis prej shkollës fillore. S'jom nal as kur na kam përmend shumë media botërore. Nuk të zgjati ma shumë, po s'po di çka m'gjeti. Këpust e mia s'unë i bën kërkush, se i ka për veti. Ka dal dal, tash ti mos u ndal. Është normal që ky sen ka dal abnormal. Se ma t'mirë tash i keni me një ven. Shpejt e shpejt po i bina drejt. Apet njëjt shqiptarim po e kallim krejt. Le të jetë shembull për të gjithë ky sen. Kuku, sa keq që jom komercial, po kur unë jom kon banal. Ku je kon ti o bal, edhe me kon ti pis. Nuk jom ka t'boj dis, se nuk ta shoj nonën edhe nëse e ki mis. Për këtë profesion nuk kemi çka me zgat. Dikush im ledh lekt e dikush me dur thot. S'ka ma mirë se kur paguhesh për punën që e don. Paret e xhepit tem mikrofoni i prodhon. E kom komën e madhe që ka shkel shumë vene. I kum bo shumë sene, po kur nuk rriti mene. Edhe pse je të mbu, munësh edhe me m'lexu. Që sa vjet jem të prodhu, s'jem të nda po të bashku. Këtë kangë shumë njerëz e kanë prit, shumë se kanë dit. Shumë fëmijë kam i rrit e shumë llafe kam e nxit. Se çdo bombe jam ja, nuk dështon bombardon. Dikush thot që s'jemi të fort, po s'ka fort që na rrëzon. Ka dal dal, tash ti mos u ndal. Është normal që ky sen ka dal abnormal. Se ma t'mirë tash i keni me një ven. Shpejt e shpejt po i bina drejt. Apet njëjt shqiptarim po e kallim krejt. Le të jetë shembull për të gjithë ky sen.